E kapitujve të BE-së, po mbeten sfida ende. A jeni besimplotë për objektivin tuaj? Dëgjoni. Ne kemi shumë sfida, po kur vim për tani ndihemi më mirë për sfidat tona. Po pse ndodh kështu? Çfarë do të thuash? Çfarë do të thotë saktësisht? Mos më ço aty se kemi dhe ministrin. Kështu që kam përshtypjen që ka boll dhimbje, nuk ka nevojë më shumë prej nesh. Natyrisht që kemi sfida, por siç ju thash përpara hyrjes në këtë sallë, jemi në një periudhë kohe ku Europa po sillet shumë mirë me ne. Është e vështirë që të bësh biseda pikante dhe rreziku për të qenë i mërzitshëm është shumë i madh. Rreziku që t'i bëjmë të gjithë këta të rinj të mendojnë që po humbasin kohën me ne duke dëgjuar të gjithë lavdet tona, sa mirë po ecën Mali i Zi, sa Shqipëria po ecën mirë, është i madh. Ajo çfarë mund të them është që në përgjithësi besoj që në këtë pikë në kohë ne po ecim më mirë se Europa. Keni ende besim te procesi anëtarësimit në BE? Çfarë do të thuash me këtë? Është ende një objektiv i rëndësishëm për vendin tuaj? Do të jetë transformues? Dëgjoni, unë kisha besim edhe në kohën kur ishte qesharake për të pasur besim, por jo vetëm unë, por shumica dërrmuese e shqiptarëve, më shumë se 90% e tyre i besojnë Europës dhe Bashkimit Europian, anëtarësimit në të, sepse për ne nuk është asgjë pos asaj që ishte për etërit themelues, që më së fundi të jemi në pozitën ku zgjedhim lirisht të jemi dhe jemi të sigurt. Për ne, kjo është një bindje shumë e fortë, një besim i patundur dhe çfarëdo që të duhet, do të jemi pjesë e betejës për të qenë pjesë.